Eksposita e re që shapo të këtë e Shkollës Talenti është një ekspozitë shumë e veçantë ku kemi për herë të parë në Shqipëri filma vizatimor të bërë me vizatimet e fëmijëve nga klasa e parë deri në klasën 6. Dhe klasa 7 deri në klasën 10 kemi filma me animacion. Ku do shfaqen për natë, shfaqen nga 2-3 filma të ri deri ta jetën në datë 11 maj, ku do jetë ekspozita e hapur. Në ekspozitë janë të ekspozuara gjithë projektet vizatimet e fëmijëve që kanë bërë për sa i përket filmit. Dhe pjesa tjetër e ekspozitës janë pikturat lira, me dramatikë lirë, por edhe këtu ka një të veçantë sepse punohet natë për natë live, pra ato fëmijët do pikturojnë live në galeri. Ndërkohë që janë punë të ekspozuara, por edhe do pikturojnë live që njerëzit shikojnë direkt se sa zotësinë e fëmijëve. Është një performancë që fëmijëve pëlqen shumë. Një pjesë tjetër e ekspozitës është janë dhe marionetat që janë bërë për teatrin e kukullave. Janë kukulla shumë të veçanta, janë shumë të vështira. Një tjetër risi janë skulpturat lëvizse në erë, ku fëmijët i pëlqejnë shumë se janë themi si lodra dhe kanë marrë pjesë në fusë që gjithë. Vit për vit unë zgjedh nga një temë të veçantë që të ngacmoj fëmijët për sa i përket krijimtarisë, që të sa më krijuese dhe të nxisë fantazinë. Dhe këtë vit është zgjedh filmi si bazë, por janë bërë edhe shumë gjëra të tjera. Ekspozita ka pasur shumë sukses. Ekspozita e këtij viti është edhe hapja e sezonit të aktiviteteve që ka shkolla, sepse neve do kemi shumë në fund maj, nga maj do kemi shumë aktivitete për sa i përket dhe koncerteve.